Por problemin e kabujve të pasistemuar në rrugët e qytetit, është folur shpesh në media. Televizioni Adrianet e ka përcjell disa herë këtë problematik. Por, shqetësimi qëndron se kjo çështje jo vetëm që nuk po zgjidhet, por nuk po njeh limite. Kabuj të telefonisë celulare, të linjave fikse, të kabloreve, të energjisë elektrike janë bërë bashkë në shtylla, duke krijuar labirint të vërtet. Në të gjitha rrugët e qytetit, haset i njëjti shqetësim. Jemi ndalur sot me kamerën tonë në disa lagje dhe rrugë të Durrësit. Problematika është thuajse e njëjtë. Kabujt varen mes tyre, duke bërë rrezik evident në çdo moment për rënje zjarri. Por shqetësimi bëhet edhe më i madh ku në disa lagje kabujt janë aq afër nga toka sa mund t'i prekësh me dorë. Në disa raste edhe pemët në anë të rrugës shërbejnë si shtylla. Pamjet flasin vetë, pa pasur shumë nevojë për komente.